Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Bima e shenjtë, përdoreni në këtë mënyrë dhe do befasoheni çfarë ndodh me trupin tuaj. Çaji, sidomos ai kamomilit, është pjesë e momenteve ideale të qetësisë shpirtërore dhe asaj fizike. Ndryshe nga çaji jeshil ose ai zi, kamomili vjen nga një lule e bukur e cila ka aftësi qetësuese dhe nxitëse të gjumit. Lulja përmban flavonoid të cilët janë pjesërisht përgjegjës për nxitjen e gjumit. Çaji bimor me aromë frutash të ngjashme me mollën është i shishëm dhe ka vlera terapeutike. Lulja e thatë e kamomilit lufton inflamacionin, mykun dhe gjithashtu ulqërën dhe përmban shumë antioksidant. Këtu do të zbuloni mënyrat se si çaj i kamomilit mundet që të përmirësoj shëndetin tuaj. Kundër dhimbjeve të stomakut, çaji i kamomilit është një kur ideale kundër dhimbjeve të stomakut sepse ai përmban substanca të cilët luftojnë inflamacionin. Pijeni çajin në mëngjes dhe në darkë kundër dhimbjeve. Nxit gjumin. Pijeni nga një filxhan me çaj kamomili 30 minuta përpara se të shkoni në shtrat. Çaji ka efekt qetësues dhe largon shqetësimet të cilat të lënë pa gjumë. Migrena. Sapo të ndjeni trokitjet e migrenës, pini një gotë me çaj kamomili. Është shumë e rëndësishme që ta pini çajin kur dhimbja sapo ka nisur dhe jo kur ajo është në kulmin e vet. Zorrët. Çaji ngrohtë i kamomilit rekomandohet kundër dhimbjeve dhe simptomave të sindromës së irrituar. Ai funksionon edhe kundër gazdrave dhe fryerjeve. Për një imunitet më të fortë. Nëse prekeni rregullisht nga gripi dhe nga e ftohura, atëherë pini një ose dy filxhan me çaj kamomili në ditë. Ky çaj gjithashtu shkatëron ndjeshëm bakteret e këqija në organizëm, kundër të djegurave. Egjiptianët dhe grekët e lashtë e përdornin kamomilin edhe për të shëruar plagët dhe të djegurat në lëkurë. Përdorni çaj në kompresa dhe vendoseni ato në zonat e lënduara të lëkurës. Kundër rrathëve të zinj, përdoreni çajin kundër rrathëve të zinj. Çaji gjithashtu largon inflamacionin në lëkurë, e freskon dhe i jep pastaj më shumë gjallëri. Përdorni bustina organike ose kompresa për të qetësuar sytë. Zbardhja e lëkurës, kamomili e ushqen dhe zbardh lëkurën. Zdjeni dy bustina organike në një çajnik dhe qëndroni si për avullit të lëshuar duke mbuluar kokën me peshqir. Zdjeni dy bustina organike në një çajnik dhe qëndroni si për avullit të lëshuar duke mbuluar kokën me peshqir dhe kjo do të qetësoj dhe do të zbardh lëkurën. Parandalon aknet. Kamomili është plot me antioksidant të cilët luftojnë radikalet e lira. Rrjedhimisht ai rekomandohet kundër akneve për hapjen e poreve dhe largimin e baktereve. Kundër rëndjeve. Pini disa filxhan me çaj për të qetësuar muskujt ose bëni kompresa me çaj për të qetësuar dhe zbutur rëndjet në gjymtyr. Ul sheqeri në gjak. Kërkimet shkencore konfirmojnë se pirja një ose dy filxhanëve me çaj kamomili është një mënyrë efikase për të ulur nivelin e sheqerit në gjak, përmirëson shikimin, nervat dhe funksionin e veshkave. Irritimet e lëkurës, të djegurat nga dielli, njollat, ekzema dhe gjithashtu pickimet e insekteve munden që të zbuten edhe të kurohen me çaj kamomili. Kontraktimet muskulare. Çaji kamomili gjithashtu
që të ston muskujt sepse përmban glicin. Kjo substancë arrin të qetësoj nerva dhe është e dobishme edhe kundër ankthit dhe stresit. Përdorime të tjera të çaj të kamomilit. Me çajin e kamomilit ju mundet që të bëni banj, të përdorni për gargar, kundër inflamacionit në gojë dhe fyt, por edhe mundet ta përdorni atë në avull. Çaji kamomilit nuk duhet që të mungoj kur në dietën tuaj. Lulja e kamomilit përmban flavonoid të cilët janë përgjegjës për nxitjen e gjumit. Çaji i kamomilit është një kur ideale kundër dhimbjeve të stomakut sepse përmban substanca të cilat luftojnë inflamacionin. Pijeni një filxhan me çaj kamomili 30 minuta përpara se të shkoni në shtrat. Çaji ka efekt qetësues dhe gjithashtu largon shqetësimet të cilat të lënë pa gjumë. Migrena. Sa po të ndjeni trokitjet e migrenës, pini një gotë me çaj kamomili. Është rëndësishme që të pini çajin kur dhimbja sapo kanë nisur dhe jo kur ajo është në kulmin e vetë. Zorët. Çaji ngrohtë i kamomili gjithashtu rekomandohet kundër dhimbjeve dhe simptomave të sindromës së irrituar. Ai funksionon edhe kundër gazdrave dhe fryerjeve. Për një imunitet më të fort, nëse prekeni rregullisht nga gripi dhe nga e ftohura, atëherë ne ju sugjerojmë të pini një ose dy filxhan me çaj kamomili në ditë. Ky çaj shkatëron ndjeshëm bakteret e këqija në organizëm. Kundër të djegurave, egjiptianët dhe grekët e lashtë përdonin kamomilin edhe për të shëruar plagët dhe të djegurat në lëkurë. Mirë po, a i ndihmon edhe me pagjumstin. Çaji kamomilit është përdorur prej kohësh për të trajtuar pagjumstin. Kjo për shkak se kamomili përmban apigenin, e cila është një flavonoid. Flavonoidët janë të pasura me antioksidant dhe ndihmojnë trupin të luftojë toksinat. Ruan shëndetin e kockave. Çaji kamomilit është i mirë për shëndetin e kockave sepse flavonoidët në kamomil ndihmojnë kockat të riparohen. Gjithashtu kamomili mundet të ndihmojë në rregullimin e aktiviteteve të shëndetshme të ndërtimit të kockave. Ky zbulim mundet gjithashtu të jetë veçanërisht i rëndësishëm për gratë të cilat janë të prirura ndaj osteoporozës në menopauzë dhe reduktimit të estrogenit. Lehtëson dhimbjet menstruale. Deri në 93% e grave munden që të përjetojnë dhimbje menstruale gjatë jetës së tyre dhe çaji i kamomilit mundet që të jetë një nga zgjidhjet për këtë problem. Pijet e ngrohta dhe qetësuese munden që të lehtësojnë dhimbjen. Megjithatë, kamomili është i mirë sepse sin energjiku dhe bimët e tjera ka efekte të cilat lehtësojnë gërçet. Struktura kimike e kamomilit përmban aminoacide që lehtësojnë relaksimin e mitrës. Ndihmon me ankthin. Kamomili është i mirë për ankthin kryesisht për shkak të efekteve të tij që ka në simptomat e gjendjes. Duke përmirësuar gjumin, duke relaksuar muskujt, duke ulur presionin e gjakut dhe duke mundësuar një gjendje relaksi. Ju mund të reduktoni simptomat e ankthit si pagjumësia dhe nervozizmi. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tonda që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Njoftojmë gjithashtu të bëni like në video tonda nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.